Qeveria Shqiptare ka konkretizuar nismën për legalizimin e kanabisit për qëllime mjekësore në Shqipëri. Aplikimi për licenca është planifikuar të nisë nga data një anare vitit të ardhë shumë. Ligi parashikon kryimin agjensis komtare të kontrolit dhe monitorimit të kultivimit e përpunimit të bimos e kanabisit për qëllime mjekësore dhe industriale dhe prodhimit të non të saj. Kjo agjensi do t'jap licencat për kultivimin e kanabisit për qëllime mjekësore. Licenca për ushtrim të aktivitetit të kultivimit dhe përpunimit të bimës së kanabisit si dhe prodhimit të nënë produkteve të saj për qëllime mjekësore, jebet për një periud 15 vjeqare me të drejtë rinovimi. Licenca miratot me vendim të këshillit të ministrave, bazuar në bi procedurën për zilës e të organizuar nga agjensia. Vendimi këshillit të ministrave për licencen propozohet ka Ministri Përgjegjës për shëndetsin. Zdo personi juridik që aplikon për licenës duhet e ketë eksperiencë në kultivimin, prodhimin, përpunimin, qerkullimin dhe administrimin e bimës se kanabisit për qëllime mjekësore. A i vetë ose një aksioneriti që rizotron 51% të aksionove të shëgjëris, duhet e jetë ushtruë si vebën të rrisë e prodhimit të nën produkteve të bimës e kanabisit në një nga vendet e OCD-s dhe zotruesi si GMPs apo praktikës së mirë të prodhimit të lëshuar nga EMA, që është Agencia Europiane e Barnave ose FODA, Agencia Amerikane për Ushqimin dhe Barnat. Po ashtu për të përfituar licencë mjafton që të ketë kapital të shëgjërisë jo më të vogël se 100 milion lekë. Subjektive të interesuara për kultivimin e bimve që përmbajnë lënë narkotike dhe psikotrope për qëllime mjekësorë u linde drejta për aplikim për leje pas datës një anarë 2023. Këshili ministrave brënda datës 39 nëntor të gjdo viti, miraton me propozim të agjensi zonat katastrale ku do të lejoj kultivimi i kanabisit për qëllime industriale. Legalizimi i kultivimit e kanabisit për qëllime mjekësorë u njoftua pak komë par nga kryeministri, pas një procesi konsultimi publik për disa njësma rëndësishme.